Vëllezër e motra, sot në të dielën e 7 sipas Lukajt, Ungjilli na përball me figurën e femrës. Me këtë gjini e cila në dukje është e brisht, por gjithashtu është kaqë e ndërthurur në jetën e secilit nga ne. Ashtu edhe në jetën shoqërore dhe padyshim nuk mund të mungonte edhe në Ungjillin e Krishtit. Shpeshherë gratë, femrat kanë qenë në pjesë qendrore në Ungjillin edhe në jetën e Krishtit. Ungjilli i sotëm na sjell përpara dy nga këto femra. Njëra në lulen e jetës së saj, nësa tjetra në perëndimin e jetës së saj. Të dyja kanë 12 vjet, e vogla e cila ishte në prag të vdekjes, nësa kjo grua e vjetër e cila kishte 12 vjet, që vuante nga një sëmundje e gjak rrjedhjes, e cila jo vetëm që konsiderohej tabu që të flitej në popullin e Izraelit, madje edhe në vendin tonë përpara ca vitesh ishte diçka e ngjashme. Por gjithashtu gra të tilla, siç edhe ndoshta keni parasysh, sipas ligjit të Izraelit konsiderohen të papastra, nuk mund të merrnin pjesë në jetën aktive të adhurimit të Zotit. Diçka e tillë ka mbetur ende në traditën tonë. Ungjilli i sotëm na sjell këto dy persona. Dhe ndërhyrja e tyre te Krishti është gjithashtu e ndryshme. E para është vajza e cila është në agoni të vdekjes dhe jati i saj pasi ka humbur çdo shpresë dhe kur dëgjon që Krishti ndodhet në qytet, atëherë vrapon edhe i del përpara, edhe i lutet dhe përgjëron që të kthehet nga shtëpia e tij sepse vajza e tij është në gjendje shumë të rëndë. Dhe sigurisht që Krishti në kohën që predikonte Ungjillin bënte edhe shërime. Dhe në fakt askënd nga ata që ju drejtua për shërim, Krishti nuk e ktheu duar bosh. Madje dimë edhe raste kur edhe njerëz që ishin mos mirënjohës nuk erdhën ta falënderonin Zotin për shërimin, megjithatë Zoti tregonte mirësinë e tij, tregonte pushtetin e tij mbi mëkatin. Edhe siç dëgjojmë në këtë ungjill, jo vetëm mbi mëkatin, edhe sëmundjen, por edhe mbi vdekjen. Sepse në kohën që Krishti ishte duke ecur në qytet, edhe njoftohet nga jati për vajzën që ishte e sëmur, pak më vonë do të dëgjojmë që njerëzit arrin e njoftojnë të jatin dhe i thonë që mos e shqetëso kot mësuesit, sepse tashmë vajza ka vdekur. Por ndërkohë gjatë këtij dialogu dhe gjatë kësaj bisede të Krishtit me babain e kësaj vajze, shikojmë këtë grua, e cila madje nuk i përkiste as popullit të Izraelit. Dhe për dy arsye ajo nuk ishte e denjë që të ndodhej aty, për dy arsye ajo nuk ishte e denjë as të kërkonte në një farë mënyre lutje nga Zoti, sepse ajo e para ishte e papastër dhe e dyta nuk i përkiste popullit të Izraelit. Megjithatë, këto dy arsye në dukje të mëdhaja për të ndaluar atë, këto dy arsye, po themi ligjore ose juridike ose kanonike, mund ta pengonin atë që ti drejtoi Krishtit. Megjithatë, ajo nuk nguron edhe ti afrohet Krishtit. Ndoshta ajo nuk e kishte kurajon që ti kërkonte me zë Krishtit kush ishte problemi i saj dhe kush ishte ajo vetë. Dhe kuptojmë arsyen pse. Sepse si thamë, një sëmundje e tillë nuk mund të flitej me gojë. Por gjithashtu, duke mos i përkitur edhe popullit të Izraelit, e bënte atë dy herë edhe më të pafavorizuar që të fliste në mes të një populli tjetër, siç ishte populli i Izraelit, populli që besonte në Zotin e vërtetë, në ndryshim nga popujt e tjerë që kishin lloj-lloj perëndish edhe traditash edhe ritesh pagane. Megjithatë, përsëri që grua nuk ndalet. Edhe pse ndoshta se kishte kurajon që t'i fliste Zotit, ajo kishte aq besim saqë mjaftonte thoshte me veten e saj ti prek rrobat këtij njeriu, edhe unë do të shërohem. Kjo është një të paktë të raste kur dëgjojmë diçka të tillë në Ungjill, ku njerëzit me të vërtetë afroheshin edhe e preknin Krishtin, madje si thot në Ungjill apostulli Pietri,
Kur Krishti ndjeu që një fuqi u largua prej tij, i thot mësues, po këtu po na shtyjnë të gjithë, edhe nga ta dim nëse kush të preku. Por Krishti sigurisht donte të evidentonte personin që e preku Krishtin, jo me të shtyra, jo nga kureshtja, por me besim. Sepse në momentin që e grua e preku Krishtin, atëhere ajo ndjeu në trupin e saj shërimin. Shërimi i saj ishte i menjëhershëm. Sigurisht që Krishti e dinte shumë mirë kush ishte kjo grua, e dinte shumë mirë nga se vuante, por për ta bërë të njohur tek të gjithë njerëzit, edhe tek ne sot, pas 2000 vjetësh, Krishti ndalon dhe madje e provokon në thonjë za besimin e kësaj gruaje, ose po themi virtytin e kësaj gruaje, duke e sfiduar, duke i thënë që në një farë mënyre nuk është e denjë, por ajo nuk tërhiqet, edhe i thotë që edhe ata që mund konsiderohen të papastër janë në një farë mënyre pjesëmarrës të hirit të Zotit. Të gjithë në një farë mënyre presin lajmin e Perëndisë, të gjithë presin shërimin e Perëndisë. Për këtë arsye Krishti e lavdëron këtë grua, e cila vinte nga një sëmundje të papastër, nga një popull të papastër, ishte pa kurajo për të folur, por kishte besim më shumë, tha Krishti, se gjitha ata që ishin në Izrael. Një rast i tillë mbetet shumë i veçantë. Ashtu siç vetëm në dy raste Krishti lavdëron në njerëzit për besimin e tyre të madh. Dhe për çudi, edhe në rastin tjetër, është dikush që nuk është izraelit. Ungjilli i sotëm na fokuson edhe një herë tek imazhi i gruas, ke imazhi i femrës. Sigurisht brenda ungjillit, brenda veprave të Krishtit ka shumë mesazhe, edhe ka shumë forma për të trajtuar, edhe për të interpretuar atë. Sepse fjala e Zotit, veprimet e Zotit janë të gjalla. I te kalojnë kufijnë të një tregimi, i te kalojnë kufijnë të e një historie. Po në çdo fjalë të Zotit, në çdo veprim të tij, ne shohim shumë më tepër se sa thjesht ajo ngjarje. Ne shohim më tepër se sa thjesht ata persona. Fjala e Zotit na drejtohet të gjithë. Dhe ndryshe nga kjo grua që kishte kurajo ta prekte Krishtin me besim, vajza e vogël 12 vjeç as nuk kishte mundësi që të dëgjonte për Krishtin e as më tepër të shkonte ta takonte Krishtin. Megjithatë, besimi i të jatit bëri që ajo jo vetëm që Krishti ta vizitonte, por sigurisht edhe ta ngjallte. Sepse kur vajti Krishti, ajo ishte tashmë e vdekur. E megjithatë, me një fjalë të vetme, Zoti e ngjalli këtë vajzë 12 vjeç. Edhe ja ktheu përsëri jetën, edhe ja ktheu përsëri prindërit, të cilët kishin edhe vajzë të vetme. Ashtu siç ishte bërë edhe me një vejush, që i ktheu djalin e saj të vetëm, edhe ai i vdekur. Zoti na tregon se ai është Zoti i jetës dhe i vdekjes. Është ai i cili ka në dorë gjithçka. Është ai që lejon edhe vdekjen në jetën tonë. Lejon edhe sëmundjen. Madje lejon edhe sëmundje me vite. Shpeshherë njerëzit kur kanë një vështirësi, të gjithë neve i drejtojmë sytë nga Zoti. Shumë herë kërkojmë përgjigje. Shumë herë ndoshta mund edhe të ngrejmë dyshime tek besimi ynë tek Zoti, madje edhe tek ekzistenca e Zotit. Ose njerëz mërziten me Zotin ose i natosen me Zotin. Këto nuk e surprizojnë sigurisht e Zotin. Patjetër që Zoti e di shumë mirë natyrën tonë, i di fuqitë tona, i di dhe limitet tona. Por sa herë që neve ndodhemi në situata të tilla, gjëra e parë përpara se të kërkojmë Zotit të na shërojë është të na japë fuqi që të përballojmë sfidat me të cilat ne përballemi. Sepse vëllezër e motra, në këtë jetë ne vazhdimisht do kemi sfida. Edhe kjo vajzë e cila u ngjall, patjetër që do kishte sfida në jetën e saj. Po edhe kjo grua që u shërua pas 12 vjetësh, patjetër që pleqëria ishte në derën e saj. Edhe pa tjetër do t'ishin mundimet e pleqërisë. Por Zoti na tregoi në përmjet këtyre shërimeve, se ai është pranë nesh.
Ai është gati të ne japi forcë, të na fuqizoj, edhe të na japi kuptim për vuajtjet tona. Kështu që Zoti në këtë ungjill sjell përpara ne dy personazhe, një vajzë të vogël dhe një grua të vjetër. Në një farë mënyrë për treguar që Zoti është me ne edhe kur ne jemi në fillimet e jetës, por edhe në përfundimin e jetës. E rëndësishme është që në të dyja rastet ne të mos e heqim shpresën tek ndihma edhe tek fuqia e Zotit. Amin.